Në 24 orët e fundit, 236 persona kanë rezultuar pozitiv me koronavirus në vendin ton, njoftoi Ministria e Shëndetësisë. Nuk ka asnjë viktim, ndërsa janë shëruar 8 pacientë. Në total, numri rasteve aktive është 1780. Kryeministri Albin Kurti, i shoqëruar nga ministrat Artoan Erizvanoli e Hekuran Murati, vizituan Telekomin e Kosovës nga ku zotuan se kjo kompani do të kthehet në binar të zhvillimit, ashtu si që ka qenë vite më parë si lider ekonomik. Pas vizitës në Telekomin e Kosovës, Kryeministri Albin Kurti shfaq interesimin e qeverisë që Telekomin të nxjerrin nga kriza dhe t'ja rikthejnë imazhin e liderit. Ne jemi të interesuar që Telekomin valim të bëjmë lider në Kosovë, ashtu si shka qenë, dhe për këtë arsye edhe kemi dhënë mbështetje financiare në vitin që lam pas, por në këtë vitin 2022 jemi të interesuar që bashkaresht edhe qeveria, edhe Telekomi i Kosovës të nxjerrim përfundimisht Telekomin nga kriza dhe të vendosim në binarët e zhvillimit, për të mirën e qytetarëve të Republikës si konsumator dhe të shtetit të Kosovës. Edhe Ministria e Ekonomisë Artane Rizvanulli e shenjë të ardhme krejtjetër të Telekomit Kosovar. Synimi ynë së bashku me Telekomin është që të shohim nga e ardhmja, përderi sa raportojmë në polici e prokurori shkeljet të cilat janë bërë në të kaluar në të cilat e kanë sjellë situatën, patkesisht Telekomin e një situatë ku shpesh nuk është ditur nëse do t'jetë në gjendje t'i paguaj pagat. Kjo ka qenë takimi im i parë patkesisht me Telekomin, mirë po në 6-8 muaj të fundit që kemi punuar së bashku, situata është përmirësuar dukshëm, për çfarë ju falenderoj juve dhe bordin. Dhe tani është koha të shohim për para, posaçërisht për investimet që janë esenciale për Telekomin në ratë të parë për përmirësimin e shërbimeve ndaj qytetarëve, e që janë investimet në rjet, investimet në implementimin e kodit shtetëror të Kosovës dhe investimet në dhomën e përgjimeve të cilat janë gjithashtu çështje e sigurisë kombëtare. Ministri i Financave Hekuran Murati tha se kësaj ndërmarjeje duhet kthyer namin që kishte si kontribuese buxhetit të shtetit. Pra vyn edhe një lloj investimi, pra një shtytje fillestare në mënyrë që të mundësohet pra i riktim. Në lidhje me këtë, ne në vitin që lam pas, si që theksoj edhe kryeministri, kemi mbështetur Telekomin pra me 10 milion euro, në mënyrë që të ruhet vijimësia e punve dhe infrastrukturës kritike, kurse këtë vit pra parashohim që në bashkëpunim me menaxhmentin në kuadër edhe të ristrukturimit, por edhe të përmirësimit të shërbimeve, pra të cilësisë të shërbimeve për klientët, ta mbështesim Telekomin në mënyrë që të mund të realizohen këto shërbime dhe të rikthehet Telekomi pra si lider në treg. Ndërsa ushtruesja detyrës së kryeshefes së Telekomit Burbuçe Hana u shpreh mirënjohëse ndaj qeverisë për ndihmën e dhënë. Është qeveria e parë praktikisht që kardë dhe po e ndihmon Telekomin, kështu nuk po merë dividend prej Telekomit. Telekomi ka nevojit madhe për ndim. Pasqyrat financiare jënë publike, dihet do me thonë borgji vlera e cila për cilën kemi borgjë në Telekom. Në tetor të vitit të kaluar, qeveria ndau 20 milion euro për financimin e dy ndërmarjeve publike, Trepça dhe Telekomi Kosovës. Ambasadori i ri i SBA-ve në Kosovë, Jeff Hovenir, ja dorëzoi presidentes Vjosa Osmani letrat kredenciale. Foli shqip duke shfaqur gëzimin që është në Kosovë, ndërsa theksoi se në këtë vend ka ende punë për të bërë dhe se e armia e Kosovës varet shumë nga liderët e saj. Ambasadori i ri amerikan në Prishtinë Jeffrey Hovenier tha se në Kosovë, si në çdo shtet tjetër, ka ende punë të papërfunduara, duke shtuar se e ardhmja e vendit është në duart e liderëve në Kosovë.
Shëbaja është partnere e qëndrueshme e Kosovës. Washingtoni do të vazhdojmë mbështetjen në shumë fusha. Do të punoj me ju, me qeverin tuaj, popullin, shoqrinë civile për të avancuar prioritetet tona të përbashkëta, ashtu siç presidentja Osmani bëri zotime në samitin për demokracinë dhe përfshirjen në mbështetje të mëtejme të avancimit të zhvillimit të institucioneve të pavarura, gjyqësorit, sundimit e ligjit dhe luftimit të korrupsionit. Hovenier tha se SBA-ja për krah për pjekjes e qeverisë së Kosovës për integrimin në institucione evropiane duke shtuar se do të mbështesin Kosovën që të luaj rolin e saj të drejt në rajon, në kontekstin paqësor dhe për të mirën e të gjithve. Këto deklarata ambasadori amerikani bëri gjatë dorëzimit të letrave kredenciale presidentës së Kosovës, Vjosa Osmani, me qëras tha se shërbimi në Kosovë është nderë i jetës së tij. Hovenier gjatë konferencës së përbashkët për media me presidentën Osmani tha se Kosova ka arritur që të vendoset në skenën globale si një shteti suksesshëm demokratik dhe multietnik. Ndërka që Osmani tha se Kosova dhe shtetet e bashkuara përfaqësojnë vlera të përbashkëta demokratike. Kam knatësinë e veçantë të hap këtë kapitull të ri të bashkëpunimit dhe partneritetit me ambasadorin Hovenier. Në këtë kapitull të ri të bashkëpunimit, shpresoj të forcojmë edhe më tej marrëdhëniet tona dypalëshe, por edhe të shtyjmë përpara në rajon e në rrafshin ndërkombëtar idealet dhe vlerat demokratike në të cilat ne besojmë bashkërisht. Besoj fuqishëm se pavarësisht sa i madh apo i vogël mund të jetë një shtet, ne të gjithë mund të japim një kontribut të rëndësishëm për paqen dhe sigurinë në rajonin ton dhe në mbar botën. Hovenier, i cili pason Filip Kosneti në postin e ambasadorit në Kosovë, është diplomat karrierë në shërbimin e jashtëm amerikan, i cili ka qenë pjesë e personelit të dërguarit të posaçëm të Kombeve të Bashkuara për statusin e Kosovës. Ish krye parlamentari Kadri Veseli ka qëndruar sot për vizitë në Kosovë. Ai ka udhëtuar nga Rotterdami në Mitrovicë për të qenë afër familjarëve pas vdekjes së nënës së tij, Ajshe Veseli. Pas mbritjes është parë një numër i shtuar i forcave policore rreth shtëpisë së tij, tekse janë mbledhur edhe shumë familjarë me çdo ish kryetari të PDK-s. Veseli edhe muaj më parë kishte ardhur në Kosovë për arsye familjare pasi humbi baban. Përkundër rritjes së numrit të rasteve me COVID-19 në Kosovë, sot nisi gjysmë vjetori i dytë shkollor me prani të plot në shkolla. Fillimi të mësimit i janë gëzuar nxënësit e mësimdhënësit, të cilët thonë se mbajtja e mësimit në shkollë dhe me orar të plot garanton rezultate më të mira. Pas pushimit një javor rreth 3000 nxënës të shkollës fillore të mesme të ulët Ismail Qemali në Prishtinë janë rikthyer në bankat shkollore. Drejtoresha e kësaj shkolle Mimoza Kresniqi thotë se i kanë bërë të gjitha përgatitjet dhe mësimi ka nisur pas një problem. Shkolla gjatë kësaj periudhe një javore, më thoni ka bërë dezinfektimin komplet objektit, pastrimi gjeneral. Edhe mësimi ka filluar me skenarin e rikthimit që kemi kon të punuar edhe herën e kaluar. Më thonë, mësimi ka fillu në ora 7:30, normalisht, si hera tjera. Më thonë, procesi mësimor është të vazhdu mirë, numri i mungesave në nxënësve nuk është i rritun, për momentin nuk ka shumë numër të madhë në nxënësve, vetëm 2 mësimdhënës për arsye shëndetësore sot mungojnë, po sa i përket virusit, asë një mësimdhënës se kemi me pozitiv, asë tek nxënësit, asë tek mësimdhënësit. Momentalisht jemi mirë. Nisja gjysmëvjetorit të dytë me prezencë të plot në shkolla është mirë pritur nga mësimdhënësit dhe nxënësit e kësaj shkolle, të cilët vlerësojnë se mbajtja e mësimit në orar të plot do të ndikojë që të ketë rezultate më të mira. Shpresoj se mos të kemi kriza të pandemisë dhe të jemi me prani fizike në klasë. Kjo do me thanë shumë se të gjithë nxënësit angazhimin e kanë më të mirë,
janë për qëndrum në mësime dhe besoj që është më e mira për nxënësit. Jam shumë i kënaqur që ky gjizetor ka fillu me prezencë fizike për shkak që nuk më ka pëlqy shumë mësimin thaj në akon online se nuk e kom gjithë që mësimin online shumë efektiv në krasje me mësimin fizik. Unë arri shumë atë mira rezultatet nëse ne moj mësimin në prezencë fizike se online. Mësimi online më ndoj që nuk është zgjidhje për ne, nuk mësoj mas 10% që a mund me mësu në prezencë fizike. Shumë mirë që ja kena njësë gjithvetorin e dytë me prezencë fizike, sepse me prezencën, kur nuk jena kon prezent, por jena kon online, nuk kon shumë a keqë dhe nuk kena mujtë me arritë mi kuptu gjona që kena mësu mësimin online. Gjysmë vjetori pari vitit shkollor 2021-2022 ka përfunduar me 30 vjetor, ku i gjithë gjysmë vjetori është mbajtur në skenarin e rikthimit. Drejtori i Institutit Kipret, Lulzim Peci, është i bindur se nëse ekziston vullneti politik, marrëveshja mes Kosovës dhe Serbisë mund të arrihet pas zgjedhjeve presidenciale në Serbi. Sipas tij, duhet kuptuar edhe pritshmëritë e 5 vendeve të BE-s që nuk e kanë njohur Kosovën në mënyrë që të sigurohet njohja e tyre e cila është e domosdoshme për Kosovën. Marrëveshja përfundimtare për normalizimin e marrëdhënieve në mes të Kosovës dhe Serbisë mund të arrihet pas përfundimit të zgjedhjeve presidenciale në Serbi, gjithmonë nëse ka vullnet politik, vlerëson drejtori i Institutit Kosovar për hulumtim dhe zhvillim të politikave Lulzim Peci. Marrëveshja mund të arrihet pas zgjedhjeve presidenciale në Serbi nëse ka vullnet nga dyja palët. Unë mendoj që marrëveshjen mes Kosovës dhe Serbisë nuk i nevojiten më shumë se 2-3 muaj që të arrihet pasi dihen çështjet cilat duhen diskutuar, edhe diskutimi i këtyre çështjeve nuk mund të merr kohë më tepër se 2-3 muaj për ta përmbyllur këtë proces. Mirpo ky varet nga vullneti politik i dy palëve, po ashtu edhe nga presioni i cilën bashkësia ndërkombëtare do të ushtrojë në raport me Beogradin edhe Prishtinën. Shefi i Kipredit thot se mosnjohja e Kosovës nga 5 vendet e bashkimit evropian i ka dhënë një avantazh shumë të madh Serbisë në procesin e dialogut në Bruksel. Këtu kemi një defekt shumë të madh për vendin tonë në aspektin struktural, sepse mosnjohja nga 5 vendet e BE-s i ka dhënë Serbisë një avantazh shumë të madh në Bruksel, edhe për këtë arsye unë mendoj që këto biseda cilat do të mbahen mes Kosovës dhe Serbisë për regullimin e raporteve të tyre du të përcjellen edhe me biseda paralele të Washingtonit edhe të Bruxellit me 5 vendet mosnjose, sepse ky nuk është një proces një dimensional, por në këte duhet të bëtë negociata edhe me këto shtete se në qëfar kondita ata mund të njohin pavarësinë e Kosovës edhe në qëfar rezultati duhet të ketë ky dialog që ato ta njohin pavarësinë e Kosovës. Drejtori i Institutit Kipred Lulzim Peci thot se njohja e Kosovës nga 5 vendet antare të BE-s do të bëhet problemi Serbisë për të hyrë në Bashkimin Evropian. Rreshjet e mbrëmshme dhe të sotme të borës kanë krijuar vështirësi në zhvillimin e trafikut në vend. Megjithatë, Ministria e Infrastrukturës thot se ka marrë të gjitha masat që rrugët të jenë të kalueshme. Në Ministrinë e Infrastrukturës thanë se edhe pas rreshjeve të mbrëmshme të gjitha rrugët në vend janë të kalueshme. Unë sot dola në teren për verifikim një pjesë edhe para gjysmore, po thuj se isha në kum, të regionin e Pejs, po ka, fatbarësisht nuk ka pas reshje të bore, dhe nuk kish bore shtu, po sa tje nalë, që po binin disa reshje të dobta, po thuj se po aftoft po. Po aty e hasem edhe operatorin ekonomik, që po bën të hedhjet kryps, atje të dogana, të kufimi, kryesisht se jo, posh nuk ka në vërë. Si pas ministrisë, kompanitë e mirëmbajtjes kanë qëndruar vazhdimisht në teren për të pastruar rrugët. Ndërsa Besim Aliu nga Instituti Hidrometeorologjik paralajmëron rënje të temperaturave deri në -10 gradë Celsius. Temperaturat do të ulen nga -8 apo -9 në vijet e ulta,
dhe në viset mesatare, kurse në viset e larta malore temperaturat minimale mund të ulen deri minus 12 apo minus 13 gradë Celsius. Nuk përjashtohet mundësia që edhe në viset olta në vende ku kemi thjellime, për shkak se kur kemi thjellime temperaturat ulen edhe më shumë gjatë natës, nuk përjashtohet mundësia që të kemi edhe temperatura minus 10 gradë Celsius. Policia e Kosovës u bën thirrje qytetarëve që të shmangin frekuentimin në zonat ku ka rreshje të theksuara të borës, sidomos në zonën e Brezovicës. Gjithë shoferët që dalin rrugët kanë pajisje dimërore, të jenë kujdesshëm gjatë ngasjes, se sidomos në ato pjesë ku ka borë pak më shumë, po marrim shembull viset malore, rrugët që çojnë në drejtim të Brezovicës, Prevallës, Globoçicës. Drejtimi i Saralevës janë rrugë pak më të vështira për shkak të konfiguracionit të terenit që është në atë pjesë. Rreshjet e borës do të vazhdojnë edhe gjatë ditëve në vijim në pjesë të ndryshme të vendit. Banorët e lagjës Bajram Curin Prizren tash sa kohën për reduktime të gjata të ujit të pijes, ndërsa këtë herë pakënaqësinë e tyre e kanë shprehur në protestë ndaj kompanisë rajonale të ujësjellësit në këtë komunë. Me dipule dhe në vetë gjëmëllari kanë qenë pjesë e protestës së sotme nga banorët e lagjës Bajram Curri para objektit e kompanisë rajonale të ujësjellësit hidroregjioni Ugor, të cilët kanë kritikuar menaxhmentin e kësaj kompanie për mungesë të furnizimit të duhur me ujë të pijes. Shka ujë, nuk ka ujë, sëtë mos me pa ujë, jam vejnë të reshinat. Ne të bën ujë ku të duhe, me sisternë ujë duhe, se e paguju. Duhet më detyru me shku me kofa me marrë ujë, në reke më pastru, edhe së nështë i pastra i ujë rekës. Marri i kofë. Po ujë s'kemi mjaftushëm. Ajo që vjen pika tash lavatriqës është të punu. Me mula, s'po mujë në mula. Kërë shosh, rekrutim nuk kënë kjo. Kjo vetëm pa ujë jemi na, 2 muj ditë, më kënë 2 ditë, se për para kemi pas. Prishje jo se 1 orë, 2 orë, ma kjo 2 muj ditë është pa mujshme. Nën kryetari i lagjës, Nderim Shala, tha se kjo protest është organizuar si pasojë revoltës e qytetarëve, të cilët po përballen me reduktimet të gjata të ujit që nga muaji nëntor i vitit të kaluar. Vullneti i lagjës thonë që patjetër e kanë pronë që duhet me dalë në mënyrë pasore, jemi të lyp vetëm ujit që të jetë reduktimet që të minimizohen, që jemi të revoltun, shumë jemi të revoltun. Kërkesa e jonë, edhe para dhe fundi që të minimizohen reduktimet. Kjo është propozimin, po e gjithë lagjë, po e thuje se pije orës 8 e nora 6. Më pas, një delegacion i protestuesve kanë zhvilluar një takim me drejtues të menaxhmentit të kompanisë, ku janë paraqitur 3 kërkesa, të cilat në rast se nuk realizohen shpejt, do të na detyrojnë që të ndërmarrim protesta më radikale, ka theksuar antari i këtij delegacioni Dashmir Sucuri. E para, shtypja ujit është e dopt, e dyta reduktimet dhe zvoglohen, edhe e treta fakturat jenë të fryme, edhe pse s'ka uj, fakturat vinë të fryme. Të 3 kërkesa, nëse nuk ju përgjigjen menaxhmenti, atëherë ne si lagje do të ndërmarrim protesta më ekstreme, po edhe kërkesat do të jenë më ekstreme. Lidhur me kërkesa dhe protestën e këtyre banorve, ushtruesi i detyrës e kryeshefit ekzekutiv të kompanisë Zenel Zenelaj, tha se reduktimet të ujit janë duke aplikuar në shumë zonat të Prizrenit për shkak të mungesë së ujit në burime, ndërsa premtoi se do të angazhohet maksimalisht bashkë me stafin përgjegjës që shumë shpejt të gjenë zgjidhje për banorët e kësaj lagje. Thash prapë rastësisht në po e potencoj çështjen teknike. Se çështja teknike, infrastruktura në toksore ti imponon disa gjëra për kundër vullnetit që ki dëshirë ndërsa me boni redukim sa më të vogël, por kush rrethon ato gjendje teknike infrastrukturës në toksore, është e tillë që ndoshta për kundër asaj nuk ki ta jep mundësien për me boni reduktim tillë. Por pambasisht për isoj thash që unë edhe me ta dhe thash potencoj që me stafin do t'ulme dhe të shofim në javë është po dhe ditë është e orë nëse është mundësia me moni gjantilë dhe rrëpë. Ndryshe, pre disa muajsh, banorët e kësaj lagje kanë reaguar për gjenere rënduar të furnizimit më ujë, duke bërthirje që ky problem të zgjidhet sa më shpejt. Komunikacioni rrugor vazhdon të mbetet ndër rreziqet kryesore për jetën e qytetarëve në vend, vlerësojnë njohës të sigurisë. Të njëjti konsiderojnë se siguria atakohet edhe nga krimi organizuar e korrupsioni, për çka kërkojnë forcim të institucioneve të sigurisë, prokurorisë dhe gjyqësorit, me qëllim të rritjes së efikasitetit në luftën kundër krimit. Krimet e natyrave të ndryshme po ecënojnë sigurinë publike në Kosovë.
vlerësojnë njohës të kësaj fushë. Ndërveprimet që ndërvite u cilësua si kërcënim për jetën e qytetarëve janë shkeljet e vazhdueshme të ligjit për komunikacionin, që përfundojnë me aksidente qoftë me fatalitet apo lëndimet e njerëzve. Vetëm brenda 10 ditëve të këti fillim viti në aksidente komunikacioni humbën jetën 7 persona. Gjatë vitit që lan pas, faktorët tjerë që kanë atakuar sigurinë e vendit ishin pandemia, krimi i organizuar e korrupsionit, të cilat, sipas njohësit të sigurisë Avni Islami, do të vazhdojnë edhe këtë vit. Prap, do të përballemi me pandeminë, do të përballemi me krim të organizuar, dhe kur dihet se Serbia deri më tani është një shtet i përbetuar i cili nuk e don Republikën e Kosovës. Kosovën e don brenda kufive saj dhe vazhdimisht do të përballemi me to edhe për një kohë. Sipas njohësit tjetër të sigurisë Nureddin Ibishi, edhe këtë vit veriu do të vazhdojë të jetë sfidë për sigurinë në Kosovë. Mirë që kjo vetëm u argumentue lista e domosdoshmë personave që një form janë persona non grata, po hynë listën e zezë të tërtit bashkurat Amerikës. Shpresoj që ajo listë do të zgjerohet me persona të tjetë involvuar në këtë rrjet krimit të organizuar, që do të përfshin edhe të Kosovës, por edhe vendeve të rajonit, edhe që një form do të jetë si një ndërprerje e lidhjes të krimit transnacional që prej Kosovën, por edhe vende fqinje dhe Balkanin. Kjo është e mirëseardhur që një formë arsyeton edhe aksionet e vazhdueshme të policisë Kosovës, po edhe të prokurisë. Të dy bashkëbiseduesit presin forcim të institucioneve si në AKI, polici, prokurori e gjykata me qëllim të rritjes së efikasitetit, sidomos në luftën kundër krimit të organizuar e korrupsionit. Dhe unë pres që se cila qeveri e cila është në pushtet, pra së bashku me miqëtan ndërkombëtar, do t'ja dalim dhe Kosova si shtet do të forcohet ekonomikisht dhe Kosova do t'jetë vend ku së ndon rendi dhe ligji. Që ata t'jenë më të përqendruar, më të guximshëm në veprimet, pasi që ne do sfidohemi me çështje jo vetëm me ndikimin e Serbisë në ekstremist serb në veri, po edhe në pjesë tjera, edhe në ballafaqim me luftimin e krimit transnacional. FSK-ja në anën tjetër po vazhdon të rrisë kapacitetet luftarake për mbrojtjen e territorit, sikurse ishte stërvitja Defender Europe 2021, që është më e madhja e tillë në Evropë pas luftës së dytë botërore. Një tërmet i fuqishëm prej 5.6 balave mbrëm dridhi i Greqinë, ndërsa u ndje në gjithë Maqedoninë. Tërmeti ka shkaktuar dëme materiale, përkatësisht çarje të mureve në disa ndërtesa në manastir. Qytetarët në panik kanë dalë nga shtëpitë e tyre. Gjatë natës ka pasur edhe 25 dridhje të tjera me intensitet më të ulët në rajonin e manastirit. A, ja sve ka se tresi, ali mora da isušem kasta posle izdeva. Najgore vreme i mnogo se uplašime. Sve što beše obesano statoj, penđeri, sve se iskršio. Na četvrti spratnik gore sam i sve se iskršio. Pa se uplašime kako ne se uplašim, si ti izdeva me na do. Mislim da kako ti ke se rušat. Këto janë reagimet e para të manastirazve disa minuta pas tërmetit prej 5.6 balve. Se se iskršio da ove regalo se otvori, a staklenite vrati i seva kada im kupimo doma, su srči. Su žena to vreme, su plaši me nogu, su nogu vznemiren. Kako ste go počekate malo? Počekame i da vaka praviš. Gotovo ženata, gotovo. Ndezën zjarë para ndërtesës, umblodhën të gjithë, të mëdhenjë e të vegjel. Kërkonin që dita e sotme të jetë ditë jo pune, për shkak se natën e kanë kaluar nën qiell të hapur ose në veturë. Jutra treba da vidi në rabotën dhe në zabito, si të rrë, koa ko që otë në rabotë, si të, koj që vledi se ga doma. Da se stoplime, ama koj znaj to, koga mëži pa da drmi. Niko jam rëshë spasi. Ako veshe preko nëjë dërë spijet me. Освен што падна тие работите, нешто друго што да имаше? Видов пухнатини по зидоите. Тоа што може да видам тогаш. Видов, да. На едно место и тоа поиќе вака како малтеро.
На друго место само ова е глето испукан, да. Ип се навале зградата вака, вака. Зградата се навале. Се стрпихнахме под една греда. Аха, така е. Ја со кјарката, кјарката многу се изуплаши. Тука ќе поселиме. Уплашени с не, вознемирени. Постари студии да не настиниме грипо. Кса и штопијата вјетер ју рануа балкони, дърса пър фатта мир пър моментин është пабануашме. Por kjo ndërtesë është ndërtuar para 2 vitesh, ndërsa janë çar muret. Gjatë mbrëmjes janë regjistruar edhe 25 tërmete, të ashtu quajtura aftershock me magnitud deri në 3.2 ball. Sismologët qetësojnë se bëhet fjalë për aktivitet të rregullt sismologjik. Do qëtë edicioni 21 Live News. Për më shumë informacione, klikoni në portalin ton rrëtëvë 21.tv. Mirëmbrëmje.